Horoskopi ditori datës 3 korik 2024 ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 qija zodiakale dhe për mos humbur asnjë zhvillim tjetër, bëni subscribe në Publialp. Dashi, do të kaloni një ditë të mbushur me emocione të bukura dhe me dashuri sentimentale shumë të lartë. Do të kaloni momente shumë erotike dhe të këndshme me partnerin ose partneren tuaj. Demi, të shkosh në punë dhe të kthehesh vetëm në shtëpi do të jetë diçka jo shumë emocionuese për jetën tuaj dhe rutinën e kësaj vere. Kështu që mendoni diçka të re dhe frymëzuese për ju. Binjakët, të kaloni sa më shumë kohë në shtëpi me fëmijët tuaj do të ishte ideale në këto ditë nxehta. Kështu e keni karakterin dhe kështu jeni të brumosur. Nuk mund të ndryshoni gjërat të cilat do të dëshironi të bëni dhe i keni të stakuara në tru. Gafordhja, ju prit një ditë emocionuese udhëtimi e cila do të jetë shumë e bukur dhe duhet jeni të kujdesshëm në lidhje me lëvizjet e shpeshta në përdiell. Kujdes me kushtet atmosferike. Luani, do të keni një ditë të mbushur me aktivitete sociale dhe kulturore, do jeni shumë të angazhuar profesionalisht në një projekt social, shumë të këndshëm dhe me domethënie shumë të madhe. Virgjëresha, do të kaloni kohë dhe ju me fëmijët, por ndryshe kësaj here duke dal nga pravazi i shtëpisë tuaj dhe duke shkuar në destinacione nga më të bukurat dhe më të ndryshmet. Peshorja, do të duhet jeni të kujdesshëm në lidhje me zgjedhjet që bëni në jetë dhe kjo ditë do të jetë hunduese për të marrë riskun dhe për të marrë veprimet të nxituara të cilat do të jenë ndoshta të dëmshme për më vonë. Akrepi, do të duhet të bëni kujdes të veçantë në lidhje me shëndetin, mos e lini pas dore dhe do të tregoni më të kujdesshëm me vendimet që merrni për veten tuaj. Bëni kujdes në çdo hap. Shigjetari, do të keni një ditë të mbushur me aktivitete puna, por do të jetë e vështirë për të balancuar marrëdhëniet me familjen. Gjeni gjuhën e përbashkët me partnerin. Britsjapi, të kalosh ditën komplet në punë do të jetë e lodhshme, por ju duhet të shikoni një film, të shkoni në kinema apo të vizitoni parqe të ndryshme. Relaksimi mendor do të jetë më i vrullshëm për të ecur më shumë profesionalisht më vonë. Ujori, ashtu si vetë shenjat ka për të rrjedhur si uji dhe si një lumi vërtet, çdo mirësi që ju keni pritur nga karma, kështu që tregoni më shumë të kujdesshëm me vendimet që merrni. Peshqit, do të jetë një ditë e mbushur me aventura dhe me shumë fakte të reja interesante të cilat do të jenë të dobishme për ju dhe për qëndrimin tuaj kundrejt familjes. Qëndroni të hapur për të marrë mesazhe shumë tunduese.